Atar Mirdita, i ndëruar kryeministri i Republikës Kosovës Albin Kurti, i ndëruar ministër i kulturës Ajrulla Çeku, të ndëruar të pranishëm, kam nderin që sot të hap këtë diskutim në panelin e të cilit janë dy profesorët, Mentor Hasani, doktor i shkencës e historisë, ligjërues në Fakultetin Filozofik, dhe Skënder Lutfiu, doktor i shkencës e historisë, bashkëpunëtor shkencor në Institutin e Historisë Ali Hadri. Kur flasim për një ngjarje historike, fillimisht duhet ta trajtojmë atë në kohë dhe në hapësirë. Lidhja e Prizrenit shënon një kthesë të madhe për shqiptarët nga pikpamja historike dhe politike në krahasim me vitet paraprake të shekullit 19. Nga se për herë të parë kemi një lëvizje me karakter dhe vedije të lartë kombëtare të elitës shqiptare, të cilët ishin të ndikuar nga idetë e iluministëve europianë. Duke marë parasysh që Perandoria Osmane kishte filluar të dobësohej dhe nga ana tjetër që shekulli 19 shënon fillimin e një epoke të re, atë të zgjimit kombëtar të krijimit të shteteve ballkanike, janë pikërisht këto shtete që krijojnë një gjendje të pafavorshme për shqiptarët, nga se përmes programeve të tyre me karakter shovenist shënojnë dhe parashohin coptimin e trojeve shqiptare. Për këtë arsye, lidhja e Prizrenit shënon një nga ngjarjet kryesore të historisë tonë kombëtare, themelimi i të cilës ishte domosdoshmëria e kohës. Kriza lindore, më konkretisht lufta ruso-osmane, e vendosi popullin shqiptar para një situate të paqartë politike e geostrategjike ndërkombëtare. Në rast të fitores nga Rusia, atëherë territori shqiptar do të coptohej, ndërsa nga ana tjetër, në rast të fitores nga ana Perandorisë Osmane, ai do të ndikonte në forcimin e pushtetit osman. Para një situate të tillë, kur shtetet ballkanike kishin filluar të zbatonin në praktik programet e tyre politike ekspansioniste të ndihmuara nga Rusia, qarqet adetare nuk qëndruan indiferent me realitetin aktual. Me këto zhvillime përmbajtësore edhe shumë domethënëse, lidhja e bëri të njohur synimin e qartë politik të shqiptarëve për të pasur një status të ri politik që nënkuptonte një bashkim të katër vilajeteve në një vilajet të vetëm autonom shqiptar dhe mbrojtjen e tërësisë së këtij vilajeti. Në vizionin politik të rilindazve, shteti shqiptar do të arrihej në formë graduale, duke përcjellur zhvillimet që ndodhin brenda Perandorisë, po ashtu edhe zhvillimet ndërkombëtare. Kështu, me krijimin e këtij vilajeti, për shqiptarët do të ishte vetëm faza e parë në krijimin e një shteti të pavarur shqiptar, ku autonomia është vetëm hap i përkohshëm që do të finalizohej me shkëputjen e përgjithshme nga Perandoria. Me lidhjen e Prizrenit, kemi edhe rilindjen kulturore e arsimore shqiptare. Lëvizja parashite që të përhapet mësimi shqip dhe hapjen e shkollave shqipe. Pati një përparim të dukshëm në fushën e mendimit shoqëror, e pashtu krimtaria letrare kishte vazhduar të fuqizohej dhe mëtej, sepse si pas mendimit të rilindazve, krahas luftës me armë, nevojitej patjetër edhe emancipimi shoqëror. Për të realizuar këtë qëllim, lidhja shqiptare parashikon të njohjen zyrtare të gjuhës shqipe në përdorim të përgjithshëm në sistemin administrativ e në kulturë. Njëkohësisht edhe krijimin e shkollave kombëtare shqiptare, për hapjen e të cilave do të ndihmojë financiarisht nga vet lidhja për të përparuar arsimin kombëtar. Ajo gjithashtu i kushtoi vëmendje të posaçme edhe kulturës kombëtare, duke e vendosur atë mbi ndarjet fetare krahinore dhe kjo do të shërbente për zhvillimin e mëtej të kombit në rrugën e qytetërimit modern. Lidhja e Prizrenit është një moment i rëndësishëm në historinë tonë, nga se përmes saj arrihet unifikimi i shqiptarëve në një kauzë të përbashkët. Lidhja e Prizrenit e afirmoi për herë të parë çështjen shqiptare në arenën ndërkombëtare dhe nga ana tjetër, përmes veprimtarisë së saj politike, ushtarake, diplomatike, kulturore e sociale, e udhëheqi lëvizjen e mbavonshme kombëtare drejt shpalljes së pavarësisë së shtetit shqiptar në vitin 1912. Kam knatësin, tani t'ja kaloj fjallën profesor mentorit. Faleminderit shumë Arjeta, nderuar kryeministër, ministra, deputet, profesor Abdullah, të pranishëm sal, sigurisht është knatësi e madhe për mu me qenë prezent në qytetin e lidhjes, të lidhjes e cila i lidhi fort shqiptarët për kombi e për nacionalizmi. Sigurisht që ne në universitet me kolegë studiues diskutojmë për ditë e pandal shumë mbi fushëveprimtarinë e nacionalistëve shqiptarë, sepse diskutohet tash ata quajmë rilindja apo nacionalizëm është diçka çështje konceptuale që sigurisht në varësi të shkollave edhe teorive që studiuesit ndryshëm i kanë ndjekë lidhje me këto zhvillime që kanë karakterizuar
Evropën juglindore, e shqiptarët në veçantë 16-19, pra na bëjnë me pa në këndvështrimit të ndryshme, po në aspekt kritik, fushëveprimtarinë e lidhjes. Diskutimin tim, sigurisht, du me nisë nga 2 ose 3 elemente, që po mendoj kanë qenë kruciale në zhvillimin e këtij asaj që është konceptuar do të thonë në këtë komitetin e njohur për neve, po sigurisht që me qenë se ka vepruar fshehta e komitetit Istanbulit, i cili në 1977 në krye me vëllezërit Frashëri edhe patriotë nacionalistë të tjerë, pra konceptuan një organizim politik i cili ishte i nevojshëm për shqiptarët. Dhe shtrohet pyetja pse ishte kaq i nevojshëm, pse ishte kaq domethënës edhe ky kongres, ky organizim i shqiptarëve. Dihet se një farë protonacionalizmi shqiptarëve kishte filluar me pashallëqet shqiptarë, sidomos me atë të Janinës, mirë po nuk mjaftoi. Pra nuk kishim diçka të qartë që do të shërbente shqiptarizmes, edhe konceptit të ngritjes intelektuale dhe politike të shqiptarëve të marrë të përbazë dhe gjendjen ekonomike, politike, sociale dhe shtypin e vardhushme. Një element që ka stagnuar shumë shqiptarët në fazë është pra mungesa e gjuhës edhe e shkollës shqipe që konsideroj që nuk ka ndodhur rastësisht, madje ka ndodhur me plan të veçantë specifik tek shqiptarët. Kur jemi te Evropa juglindore do të më pas parasysh se kryengritjet anti-osmane në fillim të shekullit 19 pra filluan nga grekët, malazezët, nga serbët. Shqiptarët kishin bërë kryengritje të vardhushme, por këto ishin disa kryengritje si më thon fatale që i ndodhen perandrisë osmane nga Ballkanasit. Dhe duke parë këtë organizim të shteteve ballkanike, këtë mbështetje të fuqishme nga Rusia, edhe triumfi përballë perandrisë osmane që më i lehtë sepse kishin aleatin e fuqishëm, ndërkohë që shqiptarëve u mungonte një aleat, një pjesë e do të thonë elitës politike konsiderojnë si aleat vetë perandrinë osmane, mirë po sa ishte aleat perandori osmane, pra është çështja sa ishte aleat, një perandori e cila tani ishte në dekadencë të shpejtë, e që kjo dekadencë pra mori atë goditjen pothuajse finale, do të thonë sepse tani më vesh 10 rani perandorisë osmane nga perandoria ruse. Dhe vendet ballkanike përveç se krijuan shtetet e tyre, domosdoshmë para shqiptarëve, 1804-5 goditja e parë dhe dytë, pastaj 15 serbe e greke, bëri që këto shtete pra ta merren një primat në Ballkanin dhe në Evropën juglindore, ndërkohë që shqiptarët ende po përpiqeshin të organizoheshin, të krijonin një shkollë dhe të avanconin kuptimin kulturor, sepse kjo ishte pika ose elementi që realisht e dallonte nacionalizmin shqiptar nga i serb dhe grek. Pra nacionalizmi serb e grek bazën kishte edhe te religjioni, gjë që të shqiptarët nuk ishte e tillë. Pra religjioni, nëse mund me pas me pan nga këndvështrimi sotëm, mund të themi se ishte pra diversiteti, besimet e shqiptarëve ishte një përparësi edhe një vlerë të shqiptarët, mirë po ishte një sfidë për nacionalizmin shqiptar, për shkak se religioni pra doli të ishte një penges, ju e vogër pas taj edhe në këto në organizimin e vetë lidhjes prizrenës, sepse këna me pas një balafaqim të vazhdushëm ndërmjet këtyre rrymave politike që veprojnë në kuadrë të lidhjes. Po ajo çka është më rëndësi në kuadër të krijimit të shteteve ballkanike, shteteve të para, pra shtetet serbe grek edhe malazez, më pastaj përveç nuk është se ata u kënaqën me këto krijimin e këtyre shteteve, por ata u lënë dhe bën plane të sofistikuara ekspansioniste, gjë që nuk po ndodhte pra të shqiptarë. Dhe ato plane, siç e dim, pra nuk kanë përfunduar edhe sot dhe më fal po dal pak prej teme shkurtimisht, por kur po e shoh këto zhvillimet në veri, po më kujtohet lufta e madhe në për Ulqinin. Do më thonë, ku krejt fuqitë më dha u këthyn dhe e sulmuan si më dha organizimin e lidhjes, po ashtu edhe për andorja osmane, ndërko që shqiptarët ishin përbalë këtë këtyre dhe po e mbronin, do më thonë, interesin nacional. Dhe paka shumë nëse muna me kontekstualizu edhe në veri ndoshtë andonjerë në duke që janë fuqit të mëdhanin e rëon, po edhe këta le atonë dhe tjerë që po e bojnë vetëm. Si do të qofë për më rukëthy edhe nërë tek tema për cënë e mi thirë, pra ndodhe ajo që Komiteti Istanbulit 1977 e bani një konceptim në mënyrën se si duhet testin shqiptarët. Naturisht që ishte tet problematike, për shkak thash gjendes kulturore të shqiptarëve. Hapja e shkollave greke, serbe, rivaliteti me styre për me ndiku treva shqiptare, pra e ka bërë që hala ma shumë e pas paqarsi të shqiptarët. Po në anën tjetër dhe balafaqimi fuqive të mëdha, i Austro-Hungarisë, po edhe Italisë,
për me shtri ndikimin në Evropë një glindore, specifikisht në Balkan të Shqiptarët, pra edhe kjo ka qeni problem veti. Dhe diskutimet që janë zhvillu me pastaj, zhvillon edhe sët, sa është lidhja dhe qka që bërejnë nga brenda, si nevoje shoqënisë Shqiptare për me Ungrit, për shkak se vendet fëqinje këshin kryuar shtetet e tyre, dhe ku janë Shqiptarët, Shqiptarët autokton, pra Shqiptarët të zeti kështin dhonë shumë kësaj pjesët të Evropës, dhe si për ironi të patit, pa shka sa autokton, prapë se prapë slavet ishin në përparsi në raport me Shqiptarët. Dhe naturisht duke parë këtë ekspanzion, këto projekte, këto planet të vendeve fëqinje, Shqiptarët ishin të kufizuar, të ngurtuar që gjithsesi të organizonin një lidhje e cila do t'i bënte ballë këtij ekspanzioni dhe nikosisht do të bënte të qartë fuqive të mëdha pra se kush janë shqiptarët dhe cili është synimi i tyre, sepse perandria osmane po fatkeqësisht edhe vende fëqinje pa ndenin që shqiptarët janë pjesë përbërëse e perandrisë, këta janë osmanë dhe rrithmisht këta duhet ta kenë fatin njësoj sigurisht perandria osmane. Dhe në këtë konglomerat zhvillimesh, ballafaqimesh, interesash, shqiptarët pra u pozicionuan dhe bën një organizim politik e nacionalit cili ju hyri në punë dhe efektet do të thonë nuk është shumë i madhë për kohën që po flasim, se është më i madhë në vitet e më pastajme, kur të gjitha zhvillimet politike edhe kulturore pra që janë të frymzuara sigurisht edhe nga ilimunizmi dhe romantizmi përndimor që kështë prej kur vendet e Evropës edhe më heret, pra zhvillimet e pastajme janë ato që e kanë pikë referencë pikërisht këtë lidhje të Prizrenit. Qoftë lidhja e PE-s, qoftë kongresi i monastirit, qoftë më vonë Komendi Kombëtar i Vlorës paçkase, në këtë organizime dorën në zemër kemi pasur, si më thon, çdoherë nxitje nga jashtë, kemi pasur ballafaqime ideopolitike në mënyrën se si ishin nacionalistët shqiptarë që duhet të orientohen shqiptarë. Dhe këto rryma edhe vetë brenda lidhjes, pra bën që si fillim pra të krijojnë një paqartësi e madhe, por akti i vendimeve pra është një tregu se shumica e këtyre nacionalistëve, pra ose relindazve, ose sepse ato kishte edhe klerikale tjerë, përfaqësues, por që shumica me aktin vendimeve pra vendosën që, ose ishin të mendimit që shqiptarë duhet shkojnë dhe të imbrojnë treva shqiptare bashkë me përëndrinë osmane. Por një pjesë elitës nacionaliste e pas sak që përëndrinë osmane nuk ishte të arme, ishte dopë për balë fuqive të mëdha, ishte dopë për balë përëndrinë ruse dhe rrëdhimisht duhe i shkëputur definitivisht. Dhe këtë bënd të pjesë pra edhe diplomati shquar edhe njërë, Abdul Frashri, i cili bashkë me një pjesë të nacionalistëve shqiptarë për nuk e nënshkroj këtë akt të vendime, dhe kjo ishte një takim pas taj e dy korrikut, i cili, si me thonë, vendosja të orientimin definitiv të nacionalizmi shqiptar, pra që shqiptarët e kanë të ardhme në ndarë nga interesat e përëndrisë osmane apo të tjera. Dhe kjo projekti i filluar në lidhën e Prizrenit, sigurisht që nuk ishte një projekt i cili si fillim ishte shprezdënës, mirë po kulmoj me pavarësinë e Shqipërisë, atë pavarësi të cunguar që fatkeqësisht për shkak të rrethonave gjeopolitike ndërkombëtare rajonale, bëri që shqiptarët ta kishin një territor minimal dhe nuk u morë parasysh as në konferencë ambasadorëve në Londër ai parimi i etnicitetit që proklamoi si fillim para luftës, dhe edhe këtu ishte pra ajo pjesa ku shqiptarët ishin të ndarë në rryma politike, një pjesë nacionalistëve pra mendonte të bashkojë me Aleancën Ballkanike përballë perandrisë osmane, pjesë tjetër ishte të zgjidhin krah perandrisë osmane kundër Ballkanazëve, dhe një pjesë e tretë pra ishte që zgjidhja shqiptare duhet të ishte mesja. Dhe ky ishte projekti ose kulmimi i idesë së rilindjes edhe të lidhjes Prizrenit, i cili pra vazhdon edhe sot në përse dhe tjetë aktual ndonjëherë pothuaj se sa këtu 125 vite më parë, dhe ndoshta nuk po zgjasë shkurtimisht, mbetet tek studiuesit e historianët, po edhe te politikanët, kryeministri dhe ministrat edhe që do t'i hapin rrugë, do t'i mbështesin studiuesit për me bë kërkime edhe hulumtime të reja që vënë pa një pjesë, një segment tjetër të këtyre zhvillimeve që kanë karakterizuar shoqërinë shqiptare. Faleminderit. Faleminderit shumë profesor. Tani kam kënaqësinë që t'ja kaloj fjalën në rregull profesorit Skënder Lutfiu, ndërkohë po e lirojmë kryeministrin i cili ka një angazhim kurdo që ka agjendën në lëviz. Faleminderit për prezencën edhe njëherë. Faleminderit për ftesën, i nderuar kryeministër Kurti, të nderuar deputet
Parlamentit të Republikës Kosovës, i ndëruar profesor Dërem, të ndëruar qytetarë të Prizrenit dhe jo vetëm, jemi këtu sot në Prizren, në qytetin historik, ku po shënojmë 125 vjetorin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, në këtë qytet që ka dhënë, përgjatë historisë ka dhënë shumë. Me që jam folisi i fundit, ndoshta nuk do të përsëris ato çfarë thanë para folisit, por do të lidhem tek çështja për të bërë analogjin mes asaj se çfarë kanë arritur elitat politike atëherë dhe çfarë ku jemi sot, sepse ne e dim që pikërisht është kjo periudha kur ka lindë çështja kombëtare, çështja shqiptare dhe ende është proces i cili nuk është përfunduar. Prandaj duhet të në aspektin historik të themi që ndonë se përpjekjet për krijim të shtetit shqiptar, me gjithse kemi edhe paralidhe shqiptare të Prizrenit, nëse i referohemi shtetit Arbrit të periudhës mesjetës, ku ndonë se për 21 vjet kishim një protoshtet apo një shtet si që kishin formën shtetet mesjetare. Me gjitha të përpjekje e parë serioze për krijim të një shteti kombëtar shqiptar ishte pikërisht domethënë faza e lidhjes shqiptare të Prizrenit, ku është kriju një qeveri, ku janë kriju domethënë një kuvend dhe dikasteret të cilat kanë pas fizionominë e ministrive, edhe ku për gjatë 4 viteve ka funksionuar një protoshtet. Pra themelët shtetit kombëtar shqiptar që ne e njohim tash me Republikën e Shqipërisë që u shpall në 28 nëntor 1912 i kemi pikërisht në Prizren. Pra tani ne festojmë 111 vjetorin e shtetit shqiptar, por në fakt 125 vjet domthonë i ka rënë ai shtet kur unë ndërkombëtarisht në 29 korrekt 1913 u hoqën më tepër se gjysma e territoreve shqiptare të cilat ju dhanë shteteve fqinjen. Në lidhje shqiptare të Prizrenit, u tha mbase që është kërkuar bashkimi i katër vilajeteve, jo në një shtet autonom, sepse në historiografinë edhe shqiptare dhe të huaj është trajtu mjaft çështja sepse shqiptarët nuk kërkon një shkëputje definitive, po kërkuan një lloj autonomie. Në fakt, elitat politike ishin mjaft, dhe më thonë, i njehnin mjaft mirë rrethonat ndërkombëtare dhe dinin pamundësinë e krijimit të shtetit kombëtar pikërisht në këtë fazë. Ne si këmbë nuk kishim ndonjë nga fuqit të cilat do të na mbështesnin fuqishëm, prandaj maksimumi që ne mund të bënim në atë periudh ishte bashkimi i katër vilajeteve që sipas dokumenteve del të jenë tek 131.000 kilometra katror. Imagjinoni sot sa, do më thonë, nëse bëjmë analogji, Shqipëria si vënd, do më thonë, i pavarë dhe Kosova, dy shtete kombëtare, shqiptare dhe pjesë të tjera shqiptarve në Maqedoninë e Veriut, në Maltëzi, pjesa në Greqi, në Kosovën lindore, e kështu me radhë. Pra, çështja kombëtare shqiptare ende nuk është mbyllur, vazhdon të jetë, do më thonë, preokupim i gjithë intelektualeve i kasës politike, akademike, e intelektualeve të fushave të ndryshme, të cilët duhet të punojnë ditë e natë për të realizuar, më thonë, atë ideal që kishin rilindasit tanë, të cilët në atë periudhë arritën që të bashkohen në Prizren me gjithë ato peripeti cilat, dhe më thonë, i përcillin shqiptarët, sepse këtu në Prizren pikërisht 125 vjetë më parë kanë ardhë personalitetet nga gjitha trevat kombëtare, nga Arta e Preveza në Jug e deri thellë për te Mitrovicës e Tutje në Veri. Pra gjitha ta intelektual, imaginone vetëm sakrificat fizikisht të venin këtu, më s'flasë pastaj unifikimi edhe një ideal, sa do që brenda i përmendë edhe profesori mentor rrymat që kanë qenë brenda dhe sot ka rrymat të ndryshme dhe sigurisht që tek çdo popull ka rrymat e cilët disa mendojnë janë më radikal dhe disa janë më liberal, me gjitha të ajo dhe mund tjetë si pasuri, po ne kishim edhe problemet nga se një këmbë relativisht i vogël, po kishim tre konfesionet fetare të cilat ishin vlerë në aspektin kulturor, por në anën tjetër aspektin politik, base edhe ishin problem për të unifikuar. Ne sot shohim edhe dallimet jugveri dhe problemet tila, e pikërisht në Prizren dhe një shekull e gjysmë më parë, ata kanë tejkaluar këto dallime dhe kanë arritur që sado pak
do të thonë të koordinohen që së paku nëse jo pavarësi një bashkim të katër vilajeteve ku popullësia shumicë do të domethënë banante në ato katër vilajete, sepse s'mund flasim për popullsi të pastër të 100% etnike, sepse shtazëm në vilajetin e manastirit e Tjaninës, ka pas edhe popullsi tjera në skajet e tyre, me gjithatë popullësia shumicë mbi 50 e 70% ku ka qenë popullsi shqiptare, është kërkuar që të bashkohen asiq. Bënim pastaj nëse guxojmë të bëjmë analogji edhe sa ishim në kuadër të Federatës Jugoslave, gjithë përpjekjet e elitave politike kanë qenë që spaku nëse jo shkëputje nga Federata Jugoslave, jo autonomi si që kishte Kosova statusën, po të kemi republikën edhe ne si popuj tjerë në Jugoslavi dhe gjithë shqiptarët të jetojmë në një republikë të vetme. Dhe më thënë, kjo mbase mund tjetë, dhe më thënë, si ide e bartur pikërish nga periuda e lidhe shqiptarët Prizrenit, ku shqiptarët e kërkanin bashkimin e këtyre katër vilajeteve dhe duke qenë në kuadër të Perandorisë Osmane, por gjithë një si hap drejt shtetit kombëtar shqiptar, sepse në atë periud kemi edhe lindjen e nacionalizmit dhe krijimit të shteteve kombëtare, si që edhe u krijuan. Po, falë ndimës nga fuqitë e mëdha, Serbia, Malezi, Greqia, të gjitha tashme e këshin përfunduar fazën e krijimit të tyre kombëtar, në anën tjetër, shqiptarët ende nuk ishin ndonjë nga fuqitë, si që patë 1912 në Austro-Ungarinë dhe Italinë, të cilat i ndimuan në krijimin e shtetit. Asgjë, faleminderit. Mirë, atëherë duke ndjekur protokollin, po nëse kemi kohë. Faleminderit shumë profesor. Nëse dikush ka ndonjë pyetje apo koment, lirisht. Përshëndetje. Unë jam gëtoare, aktivist i Lëvizjes, desha i pytje profesorve të në Rumë, në që se shojmë historinë atan që e dim në fakt, atan që e kemi lezu, qysh prej kohës kër e njojmë tokët autoktone shqiptare, kër ka njëtu i lirtë i njojmë si kanë shërbyje, dhe më thonë, për andërisë romake. Mra pa vazhdojmë kër nisin trevat e para shqiptare, dhe më thonë, në kohën e Skënderbejot, prap vjen koha kër na i kena shërby Vatikanit, ose pak të në kështu e dim historin. Jena munut të në historin ton me formu shtet, me kryu shtet, me pas toka tona, mra pa mas periudhe Skënderbejot vjen koha kër na jena kohën në pushtimin Osman, ose kena pas një aleat, sikur se përdojnë me qujtë është profesor tjerë që nga ka një mu me ardhë këtu ku jemi, edhe vim prapë në kohën ku jemi sëtë. Dë me thonë, gjatë gjithë historisë tonë si kam, si popull, kena menu ose nështë edhe kena pas aleat, po shqiptartë kanë shku gjithmonë trevat e ty në të zvogluë, të metë sa ma pak, edhe kena ardhë sëtë ku jemi në dy shtetet vogla, të fuqishme nuk jemi, dë me thonë, janë sheku i histori, edhe ne jemi të përpjek akoma me kryu e shtetet forta me thonë shqiptare, dhe me thonë kështu e reklamohet si shtetet shqiptare, po që realisht mënona të në kohën me në dhe me thonë ku kena gabu gjatë historis, ose ku po gabojmë edhe sot që pse menojmë gjithmonë që kena aleat, kena njerës që na dojnë të miren, Amir, po vjen një moment që këta aleat, supozumë ose aleat që nështë a vërtet janë aleat, po marojnë interesat e tyne, edhe shqiptarët përshkojnë të zvogluë, të më thonë të cungue. Në që fse mundi me madhoni përgjigje, ku në shkonë gabimi gjatë historisë, edhe a jemi të gabu edhe sëtë me të e po kretë historinë mrapshtë dhe të jarë në ditën ku jemi sëtë. Përndirët.
Mirë, faleminderit për pyetjen dhe në fakt për shqetësimin të cilin domethënë e shfaqet për gjatë pyetjes. Po është fakt që kemi një histori tragjike për gjatë shekujve, a ndonë se populli lasht, më i lashti ndër më të lashtit e Ballkanit, me gjitha të, problemet politike, ekonomike, e kulturore nga ka ndjekur për gjatë gjithë këtyre shekujve. Natyrisht që ne nuk mund t'ja hedhim fajin vetëm të tjerëve, kemi edhe lëshimet e gabimet e mosledzimin e rrethanave t'jashme dhe t'mbrendshme edhe nga elitat brenda vendit, por natyrisht do të kjetë parasysh edhe, dhe me thonë, interesat e fuqive. Ne kemi qenë pjesë të perandorive që e përmendet, perandorisë romake, perandorisë bizantine, perandorisë osmane, perandori super të mëdha, më të mëdha të kohës, të cilat nuk është që kanë pas preokupim vetëm çështjen shqiptare apo vetëm çështjen tonë. Kanë qenë perandori që kanë pas dhjetra e dhjetra kombe dhe secili shtet dhe secili komb ndjek fundja agjendat e interesave të tyre. Thotë vetë në diplomacinë amerikane ka interesat përhershme dhe jo miqësit përhershme. Kështu që ne nuk është që nuk i kemi lexuar dhe nuk i kemi njohur këto faktor, por kaç ka qenë mundësia si vend dhe si shtet. Ne gjithnjë, domethënë duke qenë në pjesë edhe në shekullin 20, pjesë pa dëshirën e të pushtuar dhe të ripushtuar nga serbët, nuk ishim fuqi ekonomike, ushtarake e politike që të merrnim fatin tonë në dorë dhe të udhëheqnim, domethënë me politikat rreth interesave tonë, po të tjerët na i përcaktonin edhe jetën politike, ekonomike, kështu me radhë. Prandaj edhe ka lëshime nga brenda, po sigurisht që edhe, domethënë, diplomacia ndërkombëtare, interesat e shteteve nuk njohin emocione, nuk njohin dëshira, thjesht kanë agjendat që i ndjek secili për të realizuar qëllimet e tyre. Faleminderit. Faleminderit profesor. Unë veç shkurt atje në anën e majt, po e shoh tonden një student tonë në lotrimin, edhe më kujtohet që pyetjen po thoi se të njëjtë ka bërë kanë studimin vitin e parë. Tash nuk e kam më këtë pyetje, kam marrë shumë përgjigje, kështu që hajde në departamentin e historisë, edhe kam me pas mundësi me diskutu gjëre gjatë, jo vetëm për këto, po edhe për temat të tjera, sepse është komplekse pak me i dhonë përgjigje. Faleminderit shumë. Atëherë duke ju falendëruar për pjesëmarrjen në këtë organizim, për shkak të agjendës, ju ftojmë në aktivitete të tjera për të shënuar për vjetorin e lidhjes. Mirupafshim.